Lomjen, shqip folim, shqip, e bom, ma bom, që të më ka atë ty shqep. Kom qep me folë shqipen. Ma sumë se kom qep me folë shqipen, se ty shqen. Unë po të eshme ka hendë me autobus, kur po vinë Kosovë, prej zirejnë një shumë një natë meje, folë këtë ty shqep. Lomjen, shqip folim, shqip, e bom, ma bom, që të më ka atë ty shqep. Për thamë, folim shqip. Aj, ki shqep më folë ty shqep, shqip të ke më folë. E shqip të si këtë me këtë, se shqiptarët i konë milion shqipe e më folë tyrqe. Unë që 67 vjetë atje e 71 vjetë i bona, thumë ti e bëtë... Zeq. Thumë ti, a ki ne 2 saat me tyrqedit atyje, se nuk nga pëlqen më abeti. Zdin më folë, zdin më hin më abet që shduar familjesh. E na kemi ne me pleqë. Me i kemi tabiatët tona, e qështu jemi na qitart, aty jemi për Kosovë, jemi i hepim shpirtin, kosi lypet, më thonë, lypet vimë.